Pasi Sara Hoxha thëmboj për rikëthimin me Donaldin, kështu është përgjigjur moderatorja Bora Zemani. Sara Hoxha dhe Bora Zemani folën në studion e Cherry on Top për rikëthime dhe gjatë spektaklit të dieshëm, si që djetë një për qifteve më të përfolur ka qënë pa disutim Sara dhe Ledri dhe shkak është bërkrisja e marrëdhënisë tyre. Për këtë Bora e ka pyetur Sarën në lidhje me rikëthimin dhe ndërsa e quajtë rikëthimin që ajo e ka përjetuar lidhje me aktorin Donald Veshe si gjën më të fuqishme se fillimi. Çfarë mendon për rikëthimet? Për mua ti je shëmbullimi mirë i rikëthimit dhe nuk kam çfarë të them fare, ka thënë Sara. Mendoja që nuk besoja, por më ndodhi dhe rikëthimi ishte më i fuqishëm se fillimi. Patjetër, sepse të bën më të fortë besoj, duke treguar kështu se tashmë edhe ato e kanë patur një krizë.